Përshëndetje të nderuar shikues. A do të nënshkruhet marveshja Kosovë-Serbi në takimin Kurti Vučić më 18 mars në Ohër? Në dy javët e ardhshme pritet të diskutohet plani i zbatimit të propozimit evropian për normalizimin e marrëdhënieve të Kosovës dhe Serbisë. Asociacioni i komunave me shumicë serbe mbetet çështja më e nxehtë. Bashkimi Evropian është në pritje që Kosova dhe Serbia të dërgojnë reagimet e tyre lidhur me planin e zbatimit të propozimit Evropian drejt normalizimit të marrëdhënieve të dy vendeve. Asociacioni komunave me shumicë serbe po shihet si pika më problematike. Ambasadori i Gjermanisë në Kosovë, Jörn Rode, tha se propozimi i BOE-s, iniciativë gjermano-franceze, nuk parashikon asnjë republikë serbe në tokën e Kosovës. Ka një obligim që është marrë përsi për më herët për asociacionin, mirë po ne kemi thënë hapur dhe në mënyrë krejt të qartë si partner dhe miqë të ngushtë të Kosovës, pra ne 5 vendet e kuintit e kemi bërë të qartë atë çfar nuk duam dhe çfar nuk mund të ndodhë e kjo është një republikë serbe në tokën e Kosovës. Kjo pra është diçka që as mund të merret më mend dhe është larg çdo parashikimi. Ajo që tani do të kisha dashur është që Kosova të përmbush obligimin që ka marrë dhe të propozoj vet një statut për asociacionin. Ky është një obligim që ka marrë Kosova dhe jemi në pritje të kësaj iniciative. Ndërsa opozita me qëndrime të ndryshme për propozimin evropian për normalizimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbi. Përderisa AAK-ja po e mbështet këtë propozim, dy subjektet më të mëdha opozitare, PDK-ja dhe LDK-ja, po mbajnë qëndrim kritik ndaj propozimit të BOE-s dhe posaçërisht ndaj kryeministrit të Kosovës. Nën kryetarja e PDK-s, Vlora Qitaku, thot se nëni shtat i propozimit evropian është më shumë se asociacioni komunave me shumicë serbe. Neni shtat në fakt e hap pakon gjithë përfshirëse të presidentit Atisari, pakon mbi të cilën është ndërtua rendi kushtetues dhe ligjor në Kosovë. Kjo është e para, pra flet për një autonomi për sërbët e Kosovës dhe e dyta elementi ri ishte po ashtu edhe çështja e kishës ortodokse sërbe. Ne besojmë që çështja e kishës ortodokse sërbe është rregulluar shumë mirë me pakon e presidentit Atisari dhe me infrastrukturën ligjore ekzistuese në Kosovë. Autonomia e te kalon asociacionin, nuk ka fije dyshimi, për implementimin e marveshjes për asociacionin ekziston një nani veçant në kuadrë të dokumentit. I dërguari posaçëm i BOE-s për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak tha se në tavolinën e tij ka 16 modele ekzistuese funksionale për asociacionin e komunave me shumicë serbe që i ka diskutuar me Kosovën dhe Serbinë. Po flasim me partnerët për modele ekzistuese që forcojnë funksionalitetin e shteteve dhe jo dobësimin, prandaj mendojmë se nuk duhet të ketë frikë. Askush nuk ka interes të adopsoj funksionalitetin e Kosovës. Duhet të shojmë jo si kërstnim, dënim a kompromis, por obligim në njërën anë dhe duhet të shijet edhe si ndërtimi i mirëbesimit të serbëve të Kosovës dhe qeverisë të Kosovës, si dhe definim të qartë të raporteve të qeverisë të Serbisë me serbët e Kosovës si pas standardeve evropiane. Takimi i radhës i kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić do të mbahet me 18 mars në Ohër. Në këtë takim do të diskutohet plani i zbatimit. Për propozimin evropian u arrit pajtueshmëria e të dy paleve në takimin e 27 shkurtit në Bruxelles. Kryeministri Albin Kurti shprehu gatishmërinë për vazhdimin e diskutimit për planin e zbatimit propozimit evropian për normalizimin e marrëdhënieve midis Kosovës dhe Serbisë. Të qëndrime paraqiti në bisedë telefonike me senatorin amerikan Chris Murphy. Zyra e kryeministrit njoftoi se u diskutua dhe për takimin Kurti-Vučić të 27 shkurtit në Bruxelles. Murphy ishte në mesin e senatorëve që më 2 mars, përmes një deklarate të përbashkët me senatorët e tjerë të nën komitetit për marrëdhënie me jashtë për Europë dhe bashkëpunim rajonal të sigurisë kërkuan nga Kosova dhe Serbia që të pajtohen me planin e zbatimit propozimit evropian drejt normalizimit marrëdhënieve mes dy vendeve. Kryetari i LDK-s Lumir Abdixhiku komentoi sërish pranimin e propozimit evropian për normalizimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbi. Ai në 33 vjetorin e themelimit të LDK-s në Gjilan tha se pa paragjykim ndaj statusit nis marrveshja e Kurtit me Vučićin
dhe kësoj se ky formulim në preambul neutral ndaj statusit është lëshimi më i madh i bërë ndonjëherë në procesin e dialogut. Në marrëveshjen me neutralitet ndaj statusit e me tejkalim të skaluara si vlerë, kryeministri i Kosovës i ka hapur dy dyer të rrezikshme për vendin. E para ka të bëjë me një organizim vetë menaxhues që është më shumë se asociacion, e dyta me statusin politik të kishës ortodokse serbe. Shiheni problemet në vendet fqinje për të kuptuar për masën e këtij lëshimi, tha kryetari i LDK-s Lumir Abdigjiku. Delegacioni Luginës së Preshevës në kuadrë të vizitës zyrtare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës zhvilloi një sër takimesh me senator dhe kongresist amerikan. Deputeti shqiptar në kuvendin e Serbisë Shaip Kamberi njoftoi se kërkuan që çështja shqiptarëve të Luginës të jetë në agjendën e politikës së jashtme të SBA-s, por njëkohësisht të jetë pjesë e dialogut Kosovë-Serbi në mënyrë që të trajtohen të gjitha çështjet problematike. Deputeti Kamberi shpreu optimizëm që këto takime të japin efektet e tyre në dhënien e një perspektive tjetër për qytetarët e Luginës. Shkuarjen e delegacionit të Luginës së Preshevës në SBA e ndihmoi financiarisht qeveria e Kosovës. Deputeti i holandez i Parlamentit Evropian Thijs Rutte i kërkoi Komisionit Evropian të shpjegoj se përse vazhdon ta financojë Serbinë dhe të ndihmoi pushtetit të Vučićit në Serbi derisa ai refuzon të nënshkruajë marrëveshjen e ndërmjetësuar nga BE-ja me Republikën e Kosovës. Eurodeputeti Rutte tha se Vučić përdor Bashkimin Evropian si bankomat të tij, pastaj kthehet dhe refuzon të nënshkruajë marrëveshjen e ndërmjetësuar nga BE-ja me Republikën e Kosovës duke kërkuar që të ndalë këtë financim vetëshkatrues të obstruksionizmit të Vučićit. Deputetja e Partisë Demokratike të Kosovës Ganimete Musliu shëndrua në objekt fyerjeje dhe denigrimi në rrjetet sociale për shkak të guximit që të përballet në një debat në kuvendin e Kosovës me kryeministrin Kurti. Fyerjet dhe sharjet në rrjetet sociale ndaj deklarimeve të saj në kuvend nxitën reagimet tjera në Kosovë, duke i cilësuar një pjesë të komenteve si racizëm kulturor ndaj një rajoni të vendit. Apo të kujtohet Albin Kurvishe dhe i qeshe kratë kështë si Shqipunje në atë ku thëshe... Thëshe, po moni se onë sa natën, po tut një pi poplit, pi kujna po ikni. Qo ban sa dalbin? Drejt që të hongët, nuk e las një qërshi pa hongër. Me gjithë se deklarimi i deputetës së PDK-s Ganimete Musliu në kuvendin e Kosovës u përcoll me gajastjen e kryeministrit Kurti, i ulur prapa foltorës së kuvendit, veprimi i saj nuk u prit me entuziazëm nga një pjesë e atyre që përdorin rrjetet sociale. Në fakt, kuvendi po debatonte mbi një marrëveshje evropiane për normalizim të marrëdhënieve me Serbinë në seancat e fundit të tij që zgjatën madje edhe në orët e hershme të mëngjesit. Deputetja Musliu ju përgjigj Kurtit për veprimet e tij prej opozitari në kundërshtim të çdo dialogu me Serbinë. Por e tëra nuk përfundoi këtu. Në fakt, videoja e Musliut nxiti reagimet në rrjetet sociale të një numri të përdoruesve të saj që shfrytzuan gjuhën më të ulët për të fyer dhe denigruar deputetën. Këtu nisi e tëra me këtë shkrim dhe fyerjeve ju bashkua edhe dikush që dikur e ka cilësuar veten edhe artist të skenës muzikore. Komentet në rrjetet sociale nuk kanë pushuar gjatë ditës dhe ato janë shndruar në një debat skandaloz brenda botës virtuale, sado që pjesa më e madhe e tyre janë shërbyer me llogarit identifikuese. Por gjuha e përdorur është cilësuar e papranueshme nga një numër i qytetarëve dhe nga kolegë të deputetës Musliu. Nën kryetari komunës së Skënderajt, Samil Ushtaku, ka reaguar ndaj fyerjeve që po ju bën deputetës së PDK-s Ganimete Musliu. Lushtaku i ka dënuar të gjitha sulmet që po i bën deputetës së PDK-s, duke thënë se ai personalisht dhe dega e PDK-s në Skënderaj janë pranë deputetës. Në profilin e tij në Facebook, Lushtaku ka shkruar se Musliu ia ka thënë kryeministrit Kurti vetëm të vërtetën. Nën kryetarja e PDK-s Vlora Qitaku në reagimin e saj ka shkruar se racizmi ndaj Drenicës nuk kalon. Ajo ka thënë se mund të ketë pajtime ose mos pajtime për deklaratën e Musliut dhe mënyrën se si e ka thënë, por ajo nuk ka sharë dhe as nuk ka hedhur gaz lo sjellës dhe as gurë.
Në një reagim të ti ndaj këngëtarit Rusta, analisti Halil Matoshi e ka cilësuar racizëm kulturor komentin e ti, duke vlerësuar se shkrimi është bërë në mbrojtje të, si shtot Matoshi, kryeministrin që është i veshur me fuqi kundrual qytetarve. Madje Matoshi ka cilësuar shkrimet në rjetet sociale si racizëm kulturor ndaj drenicës me që ganimet e musliu si pas ti përqeshet me stereotipin e drenicës. Ndaj fyerjeve dhe sharjeve ka reaguar edhe Këshilli për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të njeriut dhe një numri deputetëve të kuvendit të Kosovës. Në prag të shënimit të 25 vjeçorit të epopejës ushtrisë shqirimtare të Kosovës, 784 ushtarë të Kosovës kanë formuar portretin e komandantit legjendar Adem Jashari në oborin e kazermës Adem Jashari. FSK-ja publikoi në faqen e saj zyrtare videon nga krijimi i imazhit që është i ideuar nga Besford Gashi, realizuar nga reshteri shtabor Vesel Raci. Energjia elektrike pritet të shtrenjtohet 14% nga 1 prilli, bëri të ditur kryesuesi i bordit të zyrës së regulatorit të energjisë Ymer Fejzullahu, por si pas ti vendimi merret deri në fund marsit pas shqyrtimit të komenteve të qeverisë, presidencës dhe institucioneve të tjera. Drafti është rreth 14%, drafti propozimi stafet, pra e ende së bo vendim, pritet në branda këti mulli më u shëndrun vendim, po propozimi është ma ona stafet është rreth 14%. Na du mi shërtu edhe njerë komentet, masit i shërtojmë komentet, dole mi përgjizim dhe komente me një raport final edhe shëndruat vendim, po ende së është ai vendim. Qaj propozim është vetë propozim, i marëm komentet, ju kësejmë përgjigje komendet edhe shëndrojt vendim bodit brenda këti mulli edhe e në fuqit për një prilet. Tash pa i përpër dit komendet që këtu kanë drejt me qeveri, me kuvend, me president, me NGO, me licencund kanë që është me thonë drejt me që komendet. Në rrasë se ka komendet arsyshme, na dhëtë me i marë parasyshme. Nëse s'ka komendet arsyshme, mundet me metë i njëti vendim. Plani hapsinor për parkun kombëtar Bjeshkët e Nemuna shkaktoi paknaqësi. Banorët e Rugovës kërkojnë heqjen e pronave private nga ky plan hapsinor. Banorët kundërshtojnë planin hapsinor për parkun kombëtar Bjeshkët e Nemuna. Kërkojnë që të ndryshohet ligji. Njëri ndër qytetarët, Veton Mujaj, thot se mbi 330 persona në një debat publik, një zëri ishin kundër planit hapsinor për parkun kombëtar Bjeshkët e Nemuna, por si shta i, duket se kjo ka hasur në vesh të shurdhër. Ne kemi një, bëjmë me një ligji për parkun nacional Bjeshkët e Nemuna, i cili është miratuar në vitin 2013 dhe është futur në fuqi 2015. Po prej asaj kohë nuk ka pas ndonjë veprim të caktuar as për akte nënligjore. Unë e shoh këtë si një akt nënligjor të ligjit për park nacional. Problematika që sjell kjo lahur, nëse vendoset, për pos pagesave, edhe pse ministri thot se nuk do të ketë pagesa për banorët, mirë, po do të ketë për mysafirin e banorëve, do thotë njerëzit në përshtypit e veta kanë probleme. Kjo është një pjesë. Pjesa tjetër shumë e rëndësishme është se banorët kërkojnë që mos të vendoset për këtë plan, po të ndryshohet ligji vizhdimisht, edhe prej ligjit të heken pronat private nga Parku Nacional. Në pushtetin komunal të Pejës, tonë se mbetet të shihet se si do të rjedhin gjërat në kuvendin e Kosovës. Po na kemi kërku që të heket zona e parkut, për shkak sepse po kemi shumë probleme me ndërtime dhe aty kërku shumë po merë përzitësi. Edhe po besoj që është bu një projekt i mirë, tash të shohim në kuvend se si po rrjedhin ose si po reagojnë në kuvend. Tash ata po thonë që Roma ka mësim vetëm për turista, jo për banor. Po unë besoj që kjo duhet të zgjidhet me një marrëveshje që është nënshkruar dhe jo të mbetet në fjalë që ka më qenë kështu, ka më qenë ashtu. Për presim tash në projekt ligji, na kemi shprehje dhe jemi me shqetësimet e banorëve sepse nuk na lëvërdis ose na duhet çdo herë me mbrojt interesin edhe të banorëve, po të njëjtën kohë me pas parasysh që duhet me mbrojt edhe parkun.
Qytetari Veton Mujaj thot se qeveria dhe kuvendi Kosovës me shpërfilljen e ankesave të tyre për parkun kombëtar Bjeshkët e Nemuna po nxisin paknaqësi të popullatës kësajane. Po, sa deri tash nuk janë marrë. Praktikisht deri tash janë ajo që ka ndodhë grënjeshtra. Për shkak se për shkak kanë ardhur komisionet e caktuara edhe qeveritare që janë thirrë në bisedë që kemi biseduar me banorët, pasnjëherë nuk janë takuar me banorët. Për momentin nuk shoh shumë shpresë që këta kanë me marrë ndonjë ankesë banorëve. Mendoj që gradualisht me punën që po i bëjnë edhe qeveria në këtë rast, po nëse vazhdon kështu edhe parlamenti, atëherë këta me qëllim po shtynin një lloj revolte kësaj popullate që nuk është e vogël. Në pushtetin komunal të Pejës shpresojnë se deputetet e kuvendit të Kosovës do t'i marrin parasysh shqetësimet e banorëve të Rugovës për parkun kombëtar Bjeshkët e Nemuna. Besoj që i kanë marrë parasysh shqetësimet e banorëve, nëse i kanë marrë për me votu, nëse ju nuk e di çfarë mundet më bëni plan kur nuk merren shqetësimet aty në njerëzve që jetojnë atje. Nuk është korrekte që disa njerëz që nuk e vizitojnë ose nuk e njohin shumë Rugovën më vendos për Rugovën. Ne kemi pas dëgjimet publike dhe në besoj që deputetët edhe kanë marrë pjesë atë deputetët edhe ata do të jenë të arsyeshëm me kërkesat e banorëve. Kryesia e Kuvendit të Kosovës planin hapsinor për parkun kombëtar Bjeshkët e Nemuna e ka paraparë si pikë të rendit të ditës në dy seancat e kaluara të Kuvendit, por seancat janë ndërprerë duke mos arritur të shqyrtohet. Brenda qendrës korrektuese në Dubravë aktualisht gjenden rreth 700 burgosur. Rreth 280 syresh janë të punësuar në për profile të ndryshme sipas nevojave të qendrës. Zyrtarët e qendrës korrektuese thonë se të aftësuarit brenda burgut po pajisen me certifikata të njohura ndërkombëtarisht. Së fundmi kanë fituar një projekt nga organizata jo qeveritare gjermane Help për prodhimin e 200 shportave të mbeturinave për komunën e Prishtinës dhe disa sosh për komunën e Istogut. Brenda mureve të larta të rrethuara me gjemba në qendrën korrektuese në Dubravë, burra me jelek ngjyrë portokalli kalojnë ditët me ndjenjën e pendesës dhe fajit. I burgosuri me inicialet NS, që ka kaluar mbi 5 vjet në burg, thotë se ka mbaruar me sukses trajnimin me gizin gjerman për saldues dhe zdrukthari. Ku me vazhdu me saldem këndar jashtë? Ka pëlqyj, ku kry trajnimet, jemi certifikum, veç i sholla na mundësujnë në i folje, në i diska dhe me dorë jashtë. Udhëheqës i instruktorve për aftësimin profesional të të burgosurve, Ismet Fekaj, thotë se janë të përkushtuar për risocializimin dhe korrektimin e të gjithë të burgosurve që t'ju kthehen familjes dhe shoqërisë. Gjithashtu, me projektin e fundit kemi arrit që për të burgosët që kanë marrë pjesë e kemi të angazhuar në këtë projekt, që ti mbështet organizata Help, na ka siguru që do ti mbështet pas vujtës e dënimit dhe ti siguroj pajisjet e punës në hapin e bizneseve të vogla në fushën e agjusatorve. Drejtoresha e qendrës korrektuese në Dubravë, Zyra Fete Imeraj, thot se ka kërkesa edhe nga vetë të burgosurit që të punësohen dhe si pasaj ata angazhohen varsish si pas nevojës e qendrës korrektuese. Angazhohen edhe në profile që janë të aftësuar dhe kanë marrë certifikatat e aftësimit. Kemi pas edhe aftësime me ISO standarde. Gjatë mbajtjes dënimit në disa burgosur janë trajnu. Në pavionin tjetër, gjysë më të hapur, kryesisht qëndrojnë ata cilët janë afër përfundimit të vuajtjes dënimit me qëllim risocializimin në shoqëri. Të burgosurit në këtë pavion kryesisht merren me bujqësi. I burgosuri me inicialet AG kujton kohën kur në Liri ka punuar punën e njëjtë që e bën edhe brenda burgut. 30 e gjysë jemi dënu më krejtë që 5 muaj jemi këtu në agrikulturë, punoj me bujqësie, me traktora, punoj si mekanik, punoj në maksimum, shka di që ta është pritrejtë dënu më krejtë, maksimumin. Inxhinieri i agronomisë Miftar Ademaj u theq si sektorit të agrokulturës në këtë qendër korrektuese, thotë se së fundmi i kanë shtuar edhe 2 dekë të tjera në fushën e blektorisë. Pjesë e blektorisë, pjesë cilën e menagjon një komision, pej 3 antarëve, me grupë punus të përberë pej 3 burgosërve, që prej i therjes e deri në produktin dorëzimit si pjesë që kërkohet me kërkes prej kuzhine të mishit e bejnë të burgosërit. Aktualisht në institucionet korrektuese janë 1839 persona të burgosur, prej tyre 1165 janë të dënuar, ndërsa 627 janë të paraburgosur, nga ky numër 36 janë femra.
të nderuar shikues, informacionet e tjera në portalin ton rtv21.tv. Ju falenderojmë për vëmendje, miru pafshim.